Përgatitja më e mirë dhe lufta më e madhe është lufta jonë me vetveten. Me vetveten. Për këtë arsye dhe pejgamberi sa ka thënë në një hadith, tha wal mujahidu men jahada nafsahu. Mujahid i vërtetë është ai i cili fiton luftën me vetveten e tij. Pra është kemi një luftë të madhe ne me vetveten tonë. Atë duhet ta fitojmë. Ndaj asaj duhet të jemi fitimtar. Pastaj këto gjërat e tjera nuk është se kanë vlerë të madhe. Edhe sikur mos të marrësh asgjë, çfarë problemi ka? Puna është si e ke ti raportin me Zotin, si e ke raportin me vëllain, si e ke raportin në familje. Kjo është lufta më e madhe e jona, lufta me me vetveten, lufta me me egon, lufta me lakminë, lufta me e, le të themi pasionet, e, me dëshirat, me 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 epshet le të themi negative. Kjo është lufta jonë e vërtetë, ndërsa pjesa tjetër pastaj është çështje e zgjidhshme. Mirëpo njeriu është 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 i prirur që të angazhohet me gjëra të cilat nuk janë fort të rëndësishme dhe të lërë gjërat e rëndësishme mas dore, domethënë siç është rasti në fjalë.